Prej vitesh parfumi nuk është më një ekskluzivitet i shtresave të larta shoqërore, por sot shumëkush konsumon një të tillë. Ndonëse i përhapur gjerësisht, kjo substancë ka sekretet e saj në përdorim. Alda, një njohëse e mirë e parfumit, pasion të cilin e ka kthyer edhe në biznes, tregon në një intervistë për ATSH disa sekrete të përdorimit të substancës aromatike dhe për të e rëndësishme është të dish ta respektosh. Parfumi është diçka që në anglisht nuk thon hodha parfum, po thon vesha parfum. Kështu që parfumi të përfaqëson aq sa të përfaqëson një veshje. E mira është që një femër të di çfarë parfumi të hedh, me qëllim që të mos i bezdis të tjerë, mos krijojë një përshtypje të gabuar dhe parfumi të bëhet si era e lëkurës pak a shumë. Është në qoftë se është një femër zakonisht potente, atëherë i rrinë shumë mirë parfumet e rënda. Por në qoftë se femra është e imët, e vockël, atëherë nuk do t'i rekomandoja një parfum të rëndë. Domethënë duhet ta ndash. Në qoftë se je me shumë njerëz, është e mira që parfumi të jetë i freskët, mos jetë parfum i rëndë. Në qoftë se je në një darkë veti dytë, atëherë është e mira që të jetë një parfum sensual, të jetë një parfum le të dëgjohet, po të jetë i ëmbël dhe sensual, është shumë mirë. Tashmë parfumi është kthyer në një produkt të rëndësishëm, jo vetëm konsumi personal, por edhe për t'ua dhuruar miqve apo njerëzve të dashur. Por jo gjithnjë është e lehtë të përzgjedhësh aromën e duhur. Bëjmë një qark të mbyllur të gjithave, domethënë, për kë e doni dhuratën, sa është shuma që doni të konsumoni, për moshën e pyesim sigurisht, arrim ndonjëherë që pyesim kur vendosim për parfum, i pyesim edhe nëse janë blonde apo brune, sepse parfumi reagon ndryshe në një lëkurë të çelët dhe ndryshe në një më të zeshkët. Nuk ka shumë të bëjë me ngjyrën e flokëve, por këto janë që i pyesim dhe pastaj i targetojmë aty ku biem dakord në tërësinë e përgjigjeve. Shikon një parfum të qartë, atëherë konceptohet që është i bërë për bjonde. Ndërsa në qoftë se shef një parfum të errët, edhe në ngjyrën e lëngut, edhe në ngjyrën e flakonit, atëherë mendohet që është më tepër, rri më tepër tek brunet. Në qoftë se vendos, thotë unë dua t'i bëj parfum, nuk ka rëndësi, atëherë ne lidhim moshën dhe zgjedhim një parfum të freskët dhe të lehtë. Një parfum i freskët dhe i lehtë i rri mirë kujtdo. Ndoshta nuk do jetë e preferuara e personit, por të paktën nuk është nga parfumet që e lë mënjanë dhe nuk e hedh asnjëherë. Mundohemi të mos jetë shumë i rëndë, të mos jetë shumë i ëmbël, se ka që nuk e përballojnë dot. Pastaj, po të jesh ke baza i freskët i lehtë, ajo është emëruesi i përbashkët i të gjithëve. Sipas Aldës, femrat shqiptare në përgjithësi mundohen t'i përshtaten kërkesave të parfumit, por ka edhe nga ato që ende nuk e vlerësojnë sa duhet rëndësinë e tij. 20 vjet përpara kur hyn parfumet e para, parfumet ndiheshin sepse ishin më të pakta, më të rralla. Tani edhe ndoshta cilësia e parfumeve komerciale ku ka rënë, por edhe ajri është më i rëndë, ka më tepër smog, ka më pak oksigjen, kështu që parfumi ndihet më me vështirësi. Në përgjithësi dua një parfum që ndihet. Thonë që dua të ndihet parfumi. Kur e hedh dhe eci në rrugë, dua që të më ndihet, ta ndiej dhe vetë, po ta ndiejnë dhe të tjerët. Akoma ka raste që nuk e dinë se në çfarë kategorie janë. Edhe pastaj ne i ndihmojmë duke i sprucuar disa parfume. Shohin me kë ndihen më mirë edhe zgjedhin. Por shumica janë vetë, janë mësuar tashmë me gjëra që u rrinë më mirë.